që është vetë banore Spakut, apo qyetari, njeriu qyetar, të cilit, ose i cili, i bënder Durrësit dhe vendit. Po të nalemi të Shkodra, a mund të krahasoj njëri në bot Luciano Boshin me Safet Bajrin? Do thoni ju, po nuk është Safeti. Po Safeti është paradhome e Benetit, mor. E di gjithë Shkodra që Safet Bajri është paradhome e Benetit. Dhe Beneti është banori Skapit. Si mund të krahasohet një intelektual i shqyur, një pedagog universiteti, një drejtues i talentuar me Safet Bajrin dhe Benet Besin, bodyguard Safetit? Të dashur qytetar dhe qytetare, e bëj këtë dhe këtë krahasim dhe i bëj me keqardhje, por nuk mund të pranoj, poshtrimin që bëri Edi Rama sot ndaj qytetarëve shqiptar, duke servirur ekipin e krimit para jush. Pa shkojmë në Lezhë, krahasoni pak publicistin, politikanin, intelektualin Agron Gjekmarkaj, që për intelektualitet i gjithë partia e krimit s'ka asë një tretën e ti, me Ulusiu. Ulusiu që e do Luj Vutonin, i do çantat Luj Vuton, për ja vjedh Damani. E kuptoni ju apo jo? Qyetarët do thonë është gjuhë kodi. Po, kodi është, ja u them dhe unë, unë s'më gjatë sheta. Po me të pru Ulusiun djenë turpin, morë. Me të rekomandu Ulusiun për udhëhes politik, po Arbendoka ishte më trim. Po në hje janë vlazën siamez me Arbendokën. Po, shkojmë në Firë, Gazmend Bardhi, një politikan i talentuar, i ri, i cili, me guxim, në emër të interesit publik, u dëshmoi shqiptarve, se Edi Rama dhe vllau i tij janë trafikantë të rrezikshëm ordinerë. Dhe se Skapi i Edi Ramës mbyll dosjen e Olsi Ramës. Qytetarë dhe qytetare, po sundam nga kjo bandë kriminale, ne kur nuk kemi të ardhme. Por ndarja me këte bandë kërkon guxim. Dhe Gazmend Bardhi ju garantoj se ka përfaqësuar dhe do përfaqësoj me guxim interesat më të rëndësishme tuaja. I kam këtu përpara. Ervin Saljani, Arbian Mazniku. Arbian Mazniku është kopja në krim Erion Velis. Arbian Mazniku është ortaku i Milorancit, mafiozit Venecias.
Arben Masniku është i pangopuri. Është dhe vend që jo në velin të këpes dëja. Është banor i skapit partisë. Po më thoni ju mua, qëfar do në Elbasan kë njëri? Për qëfar merit e ka kë? Përveç vjedhje të të meshme që ka bërë në Tiran. Ervin Saljani ka meritën e madhe, sepse është përpjekur me të gjithë energjinë e ti, me të gjithë guximin e ti, të mbrojë interesat publike. Ervin Saljani i dha një nga goditjet më të fuqishme, njërit prej klanëve më të rrezikshme të mafjes në Ballkan, në Shqipëri dhe në Ballkan, mafjes Xhafa. Dhe sot e kësaj dite përsekutohet. Nga kush? Nga mafiozi Xhafa dhe nga Edi Rama. Krahasoni atër. A janë të pa krahasueshëm këta dy persona? Më thoni, Ivi Kaso, një avokat i shkëlqyer, një jurist i shkëlqyer, dhe një politikan, i ri, i kthjellë, i vendosur, njëri që kudo që punoj, punoj me nder dhe dinjitet. S'të thot do të kush gjysën fjale, qerek fjale. Ka asoni ju këte me peleshin, të cilit mbi emri shprej me mirë se çdo gjë tjetër gjithë karakterin e ti. I cili nisi karrierën me vjedhje, me mashtrime, në jo në një, por në disa aferat mëdha korruptive. Në thoni pak, merri pak këto dy figura. Po, do të bëni krahasimin, unë jam dakord të bëjmë krahasimin. Po, Harresa ka çmim. Flamur Hoxha dhe Pandeli Majko. Çfarë është Pandeli Majko? Një kriminal elektoral i faktuar, i dokumentuar, banor i skapit, me dosje, aferë krimi elektoral 800.000 euro. E hoqi kjo qelën. E hoqi. Se e kanë qenë bashkautor në këtë krim, të dy. Po, dosje aty është me Flamur Hoxhën. Një biznismen të ndershëm, të guximshëm, i përsekutuar në regjimin komunist, i përsekutuar nga Edi Rama tani